7 shtator, 90 shtator. Kosovës i duhet vetëm mosumër sepse një pikë larg çekisë. E do të fitoj këtu. Jo, do të bëjmë llogaritë kualifikimin në pjesën e dytë. Mbyllim këtë pjesë parë, rikthehemi edhe me hallet tona të kombëtarë sepse aty duket sikur kanë ndryshuar pak situata vetëm pas pak. Facebooku para ta mbyllësh. Do duan shqiptarët në këmbë, sapo fmorën. Tani të ngrihem un po prit. Ne vemi për plotësu dëshirat e aty. Dhe kështu e mbyllim pjesën e parë. Kështu e mbyllim pjesën e parë, rikthehemi pas pak.